Qa ka. Mashallah, mashallah. A ngjan regjia që shtat ki? E, mrekullueshëm. Enjoy, enjoy, Unë mendoj enjoy. ndjehem mirë. Aha, Njerëzit lavdrojnë, apin lavdata. ashtu. Apin, a? A kritika? A kritika ki e Po bano? do kush ka ane kritika. Që për shembull unë i kum lexu disa komente për punën e që ti shkopit. Që jo puna, që nga ti shkopit? Po, Adi- mirë, ma kujtove, Alil. A dhe vendosish këtë cëlla dorë të e majnë shkopin as që e ki halli. Adis, une kam edhe ca shok Ë? si jon pa sherr hiç. Hiç pa zherë. Respekte për shokët. Më kanë thonë se roki fort këtë shkopin. Ama unë kom vendos sot këtë shkopin dhe ta lidhi me një tërkus. Ashtu? Ne dhe e loj me një qosh se e kisha shtrëngo fort dhe e loj ma. A pse e lidhën kecën? Kejcën ki, kejcën. Ka dalë. Prit pak, prit, prit, prit. Për para se ta lidhish, a mund të na spjegosh për çish mund ta përdorish për çetër sen shkopin? Abe është një shkop magjik, multifunksional. Mendoj këtë mund ta përdorish ene ti pastrojsh veshët. Ashtu, a? No. Po, masi që po në ashtu, atëherë lind pyetja, sa i madh duhet të jetë veshi për të qenë bire veshit aq? Që që kaç? No. E lojmë regjia, më na kaçe Zoroja. Lidhe, lidhe Hajde, Zoron. no, Zoro. Zoron.